Disa prej drejtorive rajonale në Shkodër kanë pësuar ndryshime, ndërsa disa të tjera pritet në ditët në vijim. Në këtë mënyrë, një prej drejtorive më problematike që po mbetet historikisht është ajo e hipotekës në Shkodër. Tashmë drejtoria më parshme, Lela Bërtica, pritet që të largohet për të zëvendësuar nga Unit Bejleri. Agjencia Kadastrës në Shkodër ose Hipoteka, siç njihet ndryshe, është një drejtori e cila nuk po gjen as pak qetësinë e duhur. Kjo drejtori, më shumë se të gjitha të tjerat, ka ndryshimet më të shpeshta të drejtorëve, duke sjellë kështu më pas probleme sa i përket stabilitetit dhe mbarvajtjes së punës. Ajo që është shqetësimi kryesor për qytetarët dhe bizneset që aplikojnë janë vonesat e her pas hershme dhe mos zbatimi i afateve ligjore. Është e paqartë se kur do të vijë momenti që hipoteka të gjejë qetësinë e shumë pritur prej vitesh dhe të respektohen afatet ligjore. Në gjithë këto histori, ato që mbesin më të dëmtuarit janë vetëm biznesi që merren me fushën e ndërtimit. Kjo zvarritje e shpeshtë dhe e tepruar krijon një klimë pak të mirë dhe mos besuese, duke bërë që faturën e dëmit automatikisht ta ketë mbi shpinë biznesi. Ndërkohë, pak kohë më parë ka pasur ndryshime edhe tek legalizimet, në një kohë kur numri i praktikave të kryera të legalizimeve është i vogël. Hipoteka nuk është e vetmja drejtori që ka pësuar ndryshime. Në këtë mënyrë, në Spitalin Rajonal të Shkodrës, drejtor do të jetë mjeku i njohur ginekolog Senat Halluni, i cili deri më tani ishte drejtues i maternitetit. Qini Halili, që drejtonte më parë Spitalin e Shkodrës, do të jetë tashmë drejtore e Fondit të Sigurimit të Detyrueshëm Shëndetësor në vend të Alto Gjokës, që mbante deri më tani atë post. Edhe Drejtoria Rajonale e Transportit Rrugor ka pësuar një ndryshim pasi është larguar Ersit Cylje, duke u zëvendësuar nga Besmir Lezha. Në Drejtorinë Rajonale të Tatimeve pritet që të emërohet Halit Bilali në vend të Sidrit Strefit, dhe tek hetimi tatimor pritet Emiliano Nika në vend të Denis Dushës. Këto janë disa prej drejtorive rajonale ku ndryshimet e drejtorve janë thuajse të konfirmuar, ndërsa në vijimsi mund të ketë edhe lëvizje të tjera, duke qenë se fushata elektorale e zgjedhjeve vendore të 14 majit po afron gjithnjë më shumë.